A qëmi bashkë shumë i shpijën pak? Kushtet i shumë i që shiki? Ku i ku Hajde vetë vëlla ka më ashtu. Po. Ka dush. Ka, që kënej më nej kallzu ka. Që nipi bi ka shkërtu zrut kjo qyre. Po. Që të jetoj. Që të, që kjo shka o që kjo që kënej? Që të e kom shparetin unë. Që të e ki shparetin, Që dhe lomën do që kom krejt. Po që mu kanoli që ta thashtë e dhezi kur, kur erdhë ju që atëhere. Mhm. E nuk e dheza ditën e kom dhezë dhe natën e kom dhezë që tash të thashtë e dhezë të dhezë e ftyf të ba. Ka gjë ftoft ku ka luke? Qyri vëllaj pas e u ftyf. Këto druj ka shkurtu Rexhepi i krejt, jo e dhezë dhe bëha se në bojë. Veç me dhezë, veç me qelderë. E karrika pse i ke qitë kështu? Pa më e tash për tesh, që të tesha për tërë se të lagëta. A, për tërë tesha. E për baj do kullë, do asësh. E anë të ki që do? Të da që enë që krejti kom. Që të kom banjën që kom. Që atje banjën e ki, ja? Po, vëlla që të që kom e të shti gjithkun. Mhm. Krejt. Që kom bojlerin që atje, që të kom venën dhe ujtë. Në dy vena në tre aso është ujtë. Me qesh, me ashtë, e në dhe të hajtë. E se gjosë, që... Si në e rëndësi që ashtë mi, mi këqyrë është që ujë kom bën tre vena, që për janë e në ditën e qenje se atin. Ujë kom vëllaj, jetën nuk e kom bashkë të keqe. A nëse s'pe preku heq. A që shtë duhet këtë një këqyra? Këta duqat e mi, aj me det haj. E me që të qeshit, që dhe me thonë, thuj, gjo, s'kish para shpirti. Veç po mërzit në shumë. Kujna pe ja lo? Kujna pe ja lo? Kuj pe jetë? Hajde Luki, qëtu shaki, edhe kjo një japipi dhe që edhe uma? Të japia. Po. Qëtu thoj ke maru vetë, ha? Po, valla vetë e këmë bëjdis. Mhm. Këta janë... Këto si jetan ti, ha? Këta jo, Allahi, se ftoft, kosë pa hije. Mhm. Këm japia balë, që së gjera vetë i këmë kjepë. Po, a? Me blejke, së gjera në unë, jëm kur më rakle për veti, këmë pas qefën Mhm. sene. Ato shilte, veç atje, valla, brazi e të prishi që asë pak që atje, veç s'pe këmë gajle për ta. Mhm. Kreveta sa janë, në të na onë, Ta të punojnë ta friza, jo, veç i ke lanë, qëto? Që ko i kom, senet i kom do frigiderat dhe kur gjo. Mhm. A punojnë, ju? Po punojnë, vëlla, e thatë janë. Po. E, mos janë thatë se me i Me shushojnë, s'pëlqe veç. Kë friz i madh, e dani bëllis me pri. Mhm. Po kujna vja, Kujna vja pri, kujna po. heq. A janë frizat dytë, ai frizi i madh, ku është ai tjetër djala, shka ja? Që? E preshim, e preke mbajke në mështirë janë e veç. Mëra zët, i sholla zëtë su provo kur me qita temthit. Hajde, Pse? Luki. Pse? I sholla zëtë su provon. Se? Qysh po me në si provon, me najtë veta, hajde, hajde. Ma qef kum pas, a për më unë gja? Po. Qa ke pos qef? Ma qef kum pas me vdek vetë se me metaj, se ish martu me herë. Kish marrë naj grue, i kish gjithë fëmijën, i kish bërë shpin me zatë, u dek, u dek. Më kënë dek u Po qështë. ty as menja s'ka shku më martu, kur ka dek aj. Hej, më se qkryë, Kur? Pasha zëtit që ma ka dhonë këtë frymë. Për jetë tina veti faci qesë. Mhm. Nuk e kom pasur në qka datë na fok që shukunaj. A i Ka ke gjetë vetë burrin a Jo, pasha zëti. Ta kanë qitë kështu me Ma kanë mësimi? qitë kështu vëlloj ma gjetën. Veç burri jam e konë shkua. Nashta si martua sa edhe ai kish mojtë zi për ty. Vëlloj, me pas derë më kish vetë. Jo. E, po nashta edhe ti me pas dek ai mu pas konë gjallë, si martu kish jetu si ti. Nashta s'dihet, nashta kish jetu pa grue tjetër. A ja, jo edhe s'kish jetua. A, Pa bërë se kish lënë. Se s'kish pas kush e këqyrë. po. Unë e këqyrë në vetë. I kam nipat, i kam e pëqinën. Edhe këto kojshillakut, gjithë po më bojnë, e kom fantazin teme shkurt e shqip. Loke, faleminderit shumë që na prite. Oh, dera u koftë pej Zoti që kena kësi gjithë si kësi evladësh. Unë nuk u thëmë tash që qka e një qyshin e veç, si më pas miq miq. Faleminderit shumë që na prite, Loke. Zoti të rujtë të nderu. 100.000 herë faleminderit Zoti ju rujt. Allahu ju pagoft me xhenet veç ju karon men për këtë shpirt që me po. vetëm ma çel derën mua. Pra, pra shikues të nderuar i patë edhe vetë Se kush me zor s'u ka shti. Edhe kush ka, kush ka zemër hala edhe kush ka mundësi me i nimu Lokës, bën mirë me i nimu, Lokja gjindet në fshatin Bajçinë, në Podujevë, dhe quhet Naile Çitaku, është një shtëpi, domethënë përballë rrugës që është shumë e vështirë me gjetë sepse nuk jam merr menja që jeton njeriu këtu sepse ja vërtet kushtet janë shumë të rënda edhe i patë edhe vetë shikues të nderuar, ju bëj apel gjithë atyre që kanë mundësi me ndihmu, le të vinë le të ndihmojnë Lokës.